ku shmendon se vendimi Edi Ramës për të lënë Vlorën e zgjedhur Durrësin si deputet është për motivet që Babloku ka shpjeguar, nuk ka kuptuar asgjë nga gjithçka që po ndodh në politikën shqiptare. Ky vendim nuk është as pak rastësi e nuk ka të bëjë as me votat e marra në qarqet respektive, si të PS-s ashtu edhe ato preferenciale, por është një sinjal i qartë e shumë i fuqishëm i zhvillimeve të pritshme. Zhvillime që ka nisur që me zgradimin e Dritan Lelit, por edhe me atë që Rama deklaroi në Kongres se nuk do të mbronte asnjë nga kolonelët e tij, nëse do të marrin mandate nga drejtësia e re. Vlora, sipas të gjitha gjasave, por edhe Durrësi, do të jenë dy qarqet ku priten të shënjestrohen shkresat e prokurorisë speciale ndaj krimit organizuar dhe korrupsionit. Sipas të gjitha gjasave, këto dy qytete do të hapen letra si për njerëzit e krimit organizuar, ashtu edhe për të fuqishmit e politikës. Prekosh po përflitet për Damianin, Dakon apo Çelën e OSHE-s, e këtu duhet parë lëvizja e Edi Ramës. Ai zgjodhi të jetë në Durrës për të mbuluar të fuqishmit e frikshëm të këtij qarku e për të lënë zbuluar Damianin së bashku me njerëzit e tij në jug, ku pas rastit Leli, që duket se shërbeu më shumë si grack sesa si zhvillim, gjërat janë rrokullisur edhe më keq. E ku me të tatë pjeton, Orteku do të zmadhohet e fuqizohet, derisa të marrë përpara gjithçka. Ndaj Babloku shkoi në Durrës për të vendosur që ky Ortek atje të jetë më i vogël, sipas të gjitha gjasave, është treguar më selektiv. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.